Ftesë nga Covid, 40 vjeçarja, mbyllën dy fasoneri në Gjirokastër, flet kreu i ISHS-s pas masave drastike. Dy fasoneri ku punojnë rreth 300 gra, është në Gjirokastër janë mbyllur nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor. Vendimi erdhi pasi një 40 vjeçare nga Lazarati që punonte aty ka humbur jetën në spital në Tiranë pasi u infektua me COVID-19. Mbyllja e dy fasonerive ka ardhur pasi nuk respektoheshin kushtet elementare të protokollit anti-COVID. Mbyllja e fasonerive ka ardhur pasi pronarët nuk kanë siguruar masat mbrojtëse për punonjësit. Ato do të qëndrojnë të mbyllura deri në një afat të pacaktuar. Si pas kreut të ISHS-s, Edi Sinojmeri, masa drastike kam për synim mbrojtje në shëndetit të punojnësve. Masat janë drastike dhe kam për synim mbrojtje në shëndetit të personave të tjerë të paprekur dhe njëkohësisht këto masa do të avancojnë edhe më tej me gjoba ndaj pronarve të këtyre fasonerive ku punojnë gjithsej 300 gra, shprehet Sinojmeri. Fasonerit janë konsideruar ndër vatrat më të rrezikshme të përapjes së virusit.